Mbi 10.000 individ kanë aplikuar online për të bërë pjesë e skemës kombëtare të mbështetjes për fermerët dhe blegtorët. Ministria e Bujqësisë Anila Denaj ka theksuar se erisi këtë vit është fakti që janë hequr tavanet për përfituesit, ndërsa fondi vënë në dispozicion është 55 milion dollar. Ne jemi duke punuar që dhe bankat të lehtësojnë procedurat dhe kostot për fermerët dhe do të kemi një marrëdhënie bashkëpunimi pas fazës së parë që është kjo e aplikimi dhe që është rejavë dhe përfundon datën 19. Dua të theksoj që ndërkohë që ne flasim dhe është gjysma e ditës së parë, janë bërë gati 10.000 aplikime dhe ne presim një numër të konsiderueshëm përfituesish. Ministria vuri theksi në bashkimin e operatorve si një mundësi për të përfituar më shumë, por edhe për të qenë më konkurent në treg, pasi toka në vend është e fragmentarizuar. Problematika që ka ky sektor, sidomos fragmentizimi i lartë i sipërfaqeve tokës, por njëkohësisht dhe fermat me një numër shumë të ulët të baktive, e bën të domosdoshme që ne të bashkohemi për të krijuar jo vetëm mas, shkallë ekonomike, por dhe cilësi të produkteve dhe një treg të sigurt për ta shitur. Në udhëzimin e skemës kombëtare të mbështetjes, përsaktohet se subjektet që duan të përfitojnë naftë pa taksa, duhet të kenë tokë bujqësore në pronësi dhe të aplikojnë për sipërfaqe jo më të ulët se 1 hektar. Po ashtu, risi këtë vit është edhe mbështetja financiare për bimët mjekësore. Subvencione do të përfitojnë edhe blegtorët në bazë të krerëve të baktive të imta apo gjethve që ata mbarështrojnë.